Këtë të hën, pjesa më e madhe dhe Evropës ka njësur lehtësimin e masave të blokimit, për të patur një tranzicion së më të lehtë duke evituar kështu një shpërthim të dytë të COVID-19, vendet po zbatoj një plan i cili synon të përandaloj një rikthim të virusit. Në Francë, shkollat filore filuan mësimin për në një numër të vogël në zënsish, dhe dyshanet e robave, librarit, parukjarit do të rihapin gjithashtu. Restorantet, kinemat dhe baret do të shëndrojnë të mbyllura. Në Belgjik, shumica e bizneseve u rihapën, përveç restoranteve, bareve, kafeneve të cilat do të vjojnë të qëndrojnë të mbyllura. Në Holandë gjithashtu rihapen pjesëri shkollat filore. Në planin e hapjes këtë të hënë përfshihen gjithashtu bibliotekat, autoshkollat dhe parukjerit. Në Zvicër, shkollat filore dhe ato të mesme do të rihapen, por numrin zëndzve gjithashtu do të jeti kufizuar. Me numër të kufizuar vizitorës do të kenë edhe restorantet, librarit, muzet, të cilat gjithashtu u rihapen këtë të hënë. Në disa rajonet të Spanjës do të lehtësohen grumbullimet deri në 10 njerës, gjithashtu do të lejohet rihapja e restoranteve dhe ambjenteve në natyrë, duke zbatuar masat e distancës fizike. Anglia vritë të lehtësoj disa nga masat e blokimit këtë javë, por pjesa tjetër e mbretërisë bashkuar do të vazhdoj të shëndroj në në udhëzimet më të repta. Vendet të tjera evropiane si Gjermania, Austria dhe Italia tashmë kanë rifiluar lehtësimin e kufizimeve të tyre.